Në nënshtrimi disa procedurave të punojnësve të policisë së shtetit e ka shndruar seancën parlamentare me akuzues dhe të akuzuar. Të gjithë do të nënshtrohen këtij procesi, paralajmëroi i pari ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj. Qofshin këta të majt apo të djath, janë në një mënyrë apo në një tjetër në marrëdhënie me grupe kriminale, kanë mbështetje financiare apo çdo lloj interesi tjetër prej tyre. Në emër të qeverisë ku mbaj pjesë, siguroj që asnjë lloj imuniteti nuk do t'i përjashtoj ata nga goditja e ligjit. Për deputetin demokrat Engel Lejda Libeaj, vetingu duhet i nënshtrohet edhe vetë ministri Xhafaj, dhe zbatimi i tij ka kuptim nëse i hiqet imuniteti ish ministrit Sajmir Tahiri, por ai shpreh dyshues në këtë qeveri. Nuk i bëni dot, jo, e di pse. Të gjithë si qeveri, nga i pari tek i fundit, jeni lidhur dorë për dorë dhe jeni marrë pengë në bagazhin e makinës Audi AA003GB. Në të njëjtën linjë të mendimit janë të gjithë deputetët e opozitës. Për të qenë pjesë e një procesi që të krijojë policinë e ligjit në dallim nga policia e çunave, policinë e shtetit në dallim nga kupola e një pjesë drejtuesish të policisë së krimit. Ka vende në të cilat shteti hyn në luftë me mafian. Kjo është një lloj mafie. Por ka raste si ky i jonit që një pjesë e shtetit bëhet mafia vetë. Ky është rasti më i rrezikshëm i kësaj pune. Ne çfarëdo që të miratojmë këtu, do të shkelet me dy këmbë. Çdo ligj e çdo vendim nuk do të jap asnjë rezultat, sepse ky është sistemi që kjo qeveri ka ngritur, sistemi që besoni dhe sistemi për cilin punojnë. Krimi për të mbajtur pushtetin, pushteti për të mbajtur krimin. Meqense të gjithë po flasin për një strukturë të rëndësishme të sigurisë kombëtare, kreu republikan Fatmir Mediu solli në vëmendje ministrin e jashtëm rus Lavrov, i cili para disa ditëve kërkoi që Rusia të bëhet pjesë e dialogut Serbi-Kosov. Kjo kërkesë minimalisht do të frenonte dialogun. Thirrja i drejtohet autoriteteve shqiptare. Prandaj është e detyrueshme nga përfaqësuesit e qeverisë politike shqiptare të shmangin çdo qëndrim apo deklarim që do të jepte arsye ndërhyrjes së Rusisë në dialogun Serbi-Kosovë, për më tepër që duhet të angazhohemi me Bashkimin Evropian dhe në marrëdhënie serioze me Shtetet Bashkuara të Amerikës për këtë çështje. E duke u rikthyer tek vetingu në polici, majoranca e opozita tregojnë se ku bashkohen e ndahen. Nëse doni vetingun e gjithë politikanëve, po ja bëjmë thirrjen sot. Ai të kalojmë një ligj për vetingun e të gjithë funksionarëve të lartë, të atyre që deklarojnë dhe atyre që s'deklarojnë dhe të gjithë deputetëve. Ju jeni shumë pak, zonja Hysi, nuk e bëni dot e vetme, sepse këto që janë këtu të gjithë janë të përfshirë nga i pari tek i fundit, nga i madhi në Tiranë deri tek i fundit. Edhe Lulzim Basha këmbgul në të njëjtën pikë. Zgjidhja është votimi pro i amendamentit të propozuar nga Partia Demokratike. Nuk ka veting e nuk do të ketë veting policinë e shtetit. Nuk ka e nuk do të ketë luftë ndaj krimit organizuar pa larguar autorët dhe arkitektët, duke nisur me Edi Ramën, duke nisur me ministrin e Brendshëm konflikt interesi me zbatimin e ligjit dhe luftën kundër krimit, dhe çdo person tjetër politik që bën pjesë në kupolën kriminale. Që ta bësh atë është gjë shumë e mirë. Thjesht duhet një ndryshim kushtetues. Merë iniciativën. Merë iniciativën. Dhe besoj që do ta shohësh rezultatin se si do të dalë. Prandaj ki durim Lulzim. Hiq dorë nga metodat e sigurimit të shtetit, nuk e impresionon dot Lulzim Bashën, asnjë nga këto burra dhe gra të opozitës, se i ketë gjithë pastë nga i pari tek i fundit, ka qenë kriteri kryesor i listës time, dhe shikon vaj me detin e kriminelve dhe biznesmenve me interesa kriminale me cilët ti dhe shefi yt drekojnë e darkojnë nga mëngjesi deri në darkë. Si do u kërkosh policë vetëse me cilin trafikant ke pirë kafe, në makinë në cilit trafikant ke udhëtuar, në një kohë kur vetë e ke gjarprin në gji, e ke në familje, njeriu në denuar 14 vite nga gjykata supreme e Republikës Italiane. Ndaj zotri, dorëzohu!